Në ndeshjen e sotme ndërmjet Shqipërisë dhe Serbisë do të më pëlqente shumë që gjithë stadiumi të këndonte këngën e Adem Jasharit Mora Fjalë, me kompozim të Naim Gjoshit, kënduar nga Qazim Beka dhe jo nga hajdutja Shkurte Fejza. Fatkeqësisht, nëse Vuçiçi urdhëron përsëri Armando Dukën dhe Edi Ramën, vasalin e tij, të urdhërojë mos të transmetohet live, kush do t'i mbajë sportdashësit në stadium ta këndojnë të gjithë Mora Fjalë? O sot o kur duhet t'u themi shërbëtorëve të Serbisë se në stadium këndojnë të lirë për gjakun e Adem Jasharit dhe të mbarë shqiptarëve nga thertorja e Serbisë. Urime, fitore, suksese, një ndeshje të paqtë, pa dhunë për të treguar se jemi qytetarë të devotshëm, sportdashës dhe për më tepër një leksion demokracie pikërisht Serbisë.